derbi i Gjirës. I Rauvicit, Arjan Mehmeti, deri në fund. Ndërsa, tani, drita ka kryuar i përsi prej 6-0, kursa Arjan i kamë. Temin nga Visare, Jupi, i cili mja bukur aty pasën tek Eliot Pici që e Barmore. Daljet për 3 pik, realizon, edhe pse pati, realizon Barmore. Eliot Pici, tek Visare Jupi që tenton për 3 pik, realizon. Ko ashtë edhe njerë për 3 pik, edhe që luara. Ku esë me 3 pik është e ngushtoj në 3, me gjitha të shpetri nër Ahmet. Aja te Gashi që gjuan për 3 pik, nuk ka pik të realizuara. Laja aty tentoj ta përmirsoj, nuk arriti. Me gjitha të këtë gjë bën kapiteni ekipi. Asë Sajroa dhe nuk arriti të realizoj. Eliot Pici në anën tjetër nuk gjuan për 3. Pasën të Visar e Jupi që shkojnë deri në fund. Realizojnë edhe 2 pik të reja. E Gjiroje, pra në kuadrët e ligës e parë janë takuar Ras Prishtina dhe Ferunikeli. Ndjeshe tjetër e cila është duke zhvilluar tani është ajo ndërmjet ekipit Istokut dhe Lipjanit. Pra ekipi Istokut deri më tani ka 11 fitore dhe vetëm 2 humbje. Rektaj Barmore gjuan në sekundat e fundit dhe realizon për 3 pikë. Amerik dhe më të këti qëreku e në tërsi edhe 10 minuta loj për 3 pik, Eliot Pici realizon edhe një 3 pik është tjetër. Rritaj nuk arriti të realizoj kundërsojmë nga lojtarët e Marigona Hill diri në fund realizon Eliot Pici. Rezultatin lojtarët e Marigona Hill Prishtinës në shëshunojësit më të mirë të ekipit të Marigona Hill Prishtinës, Barmore për 3 pik. Duhet janë më të përmenqën pas e pam në aksionin e fundit 3 radhës i topin e mërë në dojtarët e Marigona Hill Prishtinës. Nërsa edhe 3 pik, Shëlljot Peci, kërceu më së ljarti. Visare Jupi tenton për 3 ek, Sajroa dhe ka 3 pik është. Për 3 pik tenton Rinar Ahmeti, cili realini me 4 topat e vjedhur nga Amerikani i dritës Eliot Pici për 3 pik, edhe një 3 pik është vjen nga Eliot Pici pik. Hasani, deri në fund, Ilir Hasani, në gjysmë distancë është Jakupi që realizon pikën e 12 të ti e 4 lojtar të ndërua shikuës tek Arsi Kolla Drita po luaj me pikë dy shifrore nga 30 pikë pra e cika më pari ka në Arjan Mehmeti dhe Amerikani Xavier Barmore dërsa me 13 pikë po luaj kapiteni qëndrim temi e si dhe 12 pikë ka realizuar Jakupi. Kastroati tek Pici që gjuan për 3 është kur tërpite në temë, me gjithatë është aty Kastroati që kërceu më së ljarti. Sën tek Hasani, që dhe për tanë nuk arriti të realizoj, por e përmirësan vetë. Së sekundat e fundit e do të përfundoj ndeshja me këtë rezultat 93-81. Arsi Kolla Drita ka shënuar fitore.